Forcat e policisë kanë organizuar një aksion kundër subjekteve që organizojnë lojra të palejuara si poker apo baste sportive online. Si pasoj, janë kapur dhe arrestuar në flagrancë 29 persona në Tiranë, të cilët organizonin dhe përshtasnin ambientin për të luajtur poker, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Personat e përfshirë janë të moshave nga 19 deri në 54 vjeç. Operacioni policor i koduar Bedspin është finalizuar nga sektori për hetimin e krimeve kibernetike. Në bashkëpunim me sektorin për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, forcën e posaçme operacionale dhe forcat Shqiponja, në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar shumë aparash të dyshuara të përfituara nga aktiviteti i palishëm, 33 aparate celulare dhe pajisje të ndryshme kompjuterike, që shërbenin për ushtrimin e këtij aktiviteti të paligjshëm.